për 7 ditë, të gjitha kompanit private transportuese, ato për ndërtimtari dhe urbanizëm, do të kenë mundësi që në procedur të përshpejtuar të marrin licencën për punë apo të ripërtërin të njëjtën. Kjo u bë ditur pas në shkrimit të memorandumit për bashkëpunim mes ministrave të transportit dhe lidhjeve, punës dhe politikës sociale, Milena Kievski dhe Spiro Ristovski, si dhe drejtorëve të fondit për sigurim pensional dhe invalidor dhe agjensionit për punësim, Behim Neziri dhe Vladko Popovski. Ministri Ana Kievski tha se të gjithë interesuarit për marrjen e licencës duhet të që Ministrinë e Transportit të bëjnë kërkesë me shkrim dhe të paguajnë shërbimet administrative, ndërsa dokumentacioni tjetër do të sigurohet në formë elektronike nga shërbimet mes institucioneve të lartë përmendura. Krajna cel nove proces. Qëllimi përfundimtar i këtij procesi është marrja e licencave në Ministrinë e Transportit dhe Lidhjeve, ku kërkuesi i saj duhet të vinë në portalin e ministrisë dhe të bëjë kërkesë me shkrim. Pra shumë thjesht, të dorëzoj vetëm kërkesë me shkrim. Të gjitha dokumentet tjera Ministria e Transportit e Lidhjeve do t'i siguroj përmes shërbimit zyrtar. Aplikuesi për licencë duhet që bashkë me kërkesën ta lidhë vërtetimin për pagesën e shërbimeve administrative drejt institucionit relevant që mund t'i kryej në një vend. Gjithashtu me këtë marrëveshje, se me këtë kombim të informacioneve, ndërprehen keqpërdorimet të cilat janë bënë në të kaluarën nga agjensionet ose kompanitë e ndryshme, për marrjen e licencave, domethënë, një ditë më parë kanë paraqitur punonjësit, pas marrjes së licencës kanë ndërprerë paraqitjen, domethënë, prej nënshkrimit të kësaj marrëveshje, ato punë mund të ndërprehen, nuk do të mund bëhen keqpërdorimi. Kjo është esenca e nënshkrimit të kësaj marrëveshje. Nënshkrimi i memorandumit për bashkëpunim u mirëprit edhe nga përfaqësuesit e kompanive të transportit, të cilën shprehen se kjo është mënyra më e mirë për të ballafaquar me konkurrencën jo lojale. Kjo nën kupton se procesi do të shkurtohet shumë duke pasur parasysh se në vitin 2013 mbi 2000 kompani duhet të ripërtërin licencat. Nga ana tjetër, kjo është një mënyrë e mirë për të ballafaquar me konkurrencën jo lojale, domethënë të gjitha ata transportues të cilët punojnë ende në të zis, respektivisht nuk i paraqesin shoferët e tyre më, nuk do të mund të bëjnë të njëjtën që do të thotë se do të përcaktojnë kriteret për punë në kompanitë për transport. Për çdo kompani licencat vlen 4 vjet pasqë duhet të ripërtërihen. Të fundit që kompanitë kanë marrë janë në vitin 2009, e të cilat duhet të ripërtërihen gjatë vitit 2013.